Zbulimi një lidhje jashtëmartësore ka qenë shkaku i tragjedisë ndodhur të dielën në fshatin Grecë të Tiranës. Sipas policisë, Ferit Kolgjini ka qelluar mbi të vëllain dhe gruan e tij, pasi këta të fundit i kanë kërkuar që t'i japë fund lidhjes së tij me një vejush të fshatit. Pikërisht ky ka qenë momenti kur 60 vjeçari ka qelluar për vdekje e vëllain e tij, Dan Kolgjini, 67 vjeç, dhe bashkëshorten e tij, Sultana. Mësohet se Dan Kolgjini banonte në kombinat dhe ishte nisur me misionin për t'i thënë vëllait të tij se duhet të linte në mes historinë e tij të dashurisë. Kjo nuk është pritur mirë nga Feriti, duke rrëmbyer armën dhe duke vrarë njerëzit e tij më të afërt. Pas këtij krimi i ndodhur në kushte të rënda depresive, 60 vjeçari ka qelluar edhe mbi veten me një çifte të cilën e kishte në banesën e tij. Megjithatë, policia po eton edhe në disa pista të tjera, pasi të afërm të Feritit janë shprehur se prej muajsh vuante nga një gjendje depresive. Mësohet se Blutë e Tiranës kanë marrë disa persona në pyetje dhe kanë shoqëruar disa familjarë dhe komshinë të familjes Kolgjini për të përcaktuar sakt shkakun e kësaj tragjedie. Ndërkaj sqarohet se familja Kolgjini ishte me origjinë nga Kuksi dhe prej 20 vitesh ishte vendosur në fshatin Grec. Feriti dhe Sultania banonin vetëm në banesën e tyre pasi fëmijët i kishin në emigracion.